Të dashur miq, selam aleikum. Data është 18 shtator 2022. Po flas me Frymëzim Tautin për konfliktin në Ukrainë dhe rolin e lobit zionist në atë që ndodh në Perëndim dhe në konfliktin në Ukrainë. Në pjesën e parë të kësaj bisede me Tautin që me Frymëzimin që ka internetin Allahu na rujt, gjithmonë ma nxin jetën Frymëzimi me internetin e vet. Po bisedonim pak e shumë mbylljen e ambasadës iraniane, se si Edi Rama e bëri këtë mbyllje për të bërë qefin Izraelit dhe sjellja e tij brutale. Me Frymëzimin biseduam gjithashtu edhe terrorin që ekziston në Maqedoni kundër iranianëve, se si shërbimi sekret i Maqedonisë, sigur kemi ne policinë e tmerrshme të antiterrorit, i bën presion zyrtarëve maqedonas që mos kenë marrëdhënie me Iranin e tjerë, dhe më pas kaluam në konfliktin në Ukrainë. Në konfliktin në Ukrainë, Frymëzimi u fut në atë botën e mrekullueshme që ne akuzohemi si teori konspirative, ku po të regonte pak a shumë rolin e lobit që futë në Ukrainën moderne, në presidentët, kryeministët e saj që janë në origjinë që futë, dhe shumë rrë. Gjatë prezentimit që Frymëzimi po bënte në minutën e 30, ndër të tjera përmendi edhe faktin që në kohën e Mehmet Ali Pashës Egjiptit, kur Ibrahim Pasha merë Shamin nga Osmanët, pas ka patur një grup qifutës që i kanë shkuar Ibrahimit dhe i kanë kërkuar që Shamin t'ja japi qifutëve. Tu ishte pjesa që na ndërpre linja, unë për i bëja pyetje Frymëzimit, po si duket do një loj virusi aku di gjonë, sa herë që duham bëjmë një gjë të mirë në ndërhymë në rjetë dhe në pre linja. Pra kjo është pjesa e dytë e bisedës. Frymëzim, unë për e filloj me pyetin që doja të ta bëje, por që ti nuk më dëgjoje. Ku e ke gjetur këtë dokument dhe a mund të tregosh pak më shumë se kush ishin këta çifut që ju afruan Ibrahim Pashës dhe çka kërkuan ata? Kjo është letër e publikuar, Olsi. Libri është i publikuar dikun më 1840 e diçka. Unë për shkak se është nuk e kisha temë debati këte libra, apo këte nuk i kujtohet emri i titullit, po është autor angles, autori i titullit. Edhe letra është e botuar në original, sa më kujtohet, mu e përkthyer në anglisht, edhe ku i kërkojnë Ibrahim Pashës, që me sa më kujtohet e kum lexuar para disa viteve, që historikisht ai vend ka qenë Ioni, dhe Zotin ai ka saktuar neve dhe kërkojnë që ta popullojnë atë për shkak se në atë kohë ka pas lufta të mëdha mes ushtrisë së Ibrahim Pashës dhe turqëve. Pra ka një luftë qytetare dhe ai rajon shkatrohet, popullata vritet, ja si është situata në Donbas dhe ato thuajnë për shkak se është kret Siria apo Shami, është mirë që të na jepni neve çifutëve që ta popullojnë. Për shkak se sionistët kur e planifikojnë formimin e Izraelit, kuptohet që ata nuk e planifikojnë ta bëjnë aq të vogël siç është sot në Palestinë, pa ato e kanë parasysh Izraelin biblik që edhe ju e përmendni, pa edhe vetë flamurin e kanë me dy vija të mavifta, që nuk kupton lumin Nil dhe numlin dhe lumin Eufrat. Pra ato Izraeli biblik shtrihet mes këtyre dy lumejve, po, edhe një pjesë të Turqisë bile e kapën, një pjesë të Turqisë e kapën, edhe ato luftojnë seriosisht që ta bëjnë këtë Izrael biblik, po si duke tash pak planet i kanë ndryshuar, prandaj e përmenda edhe rastin e Ukrainës, ata çdo herë kanë plan alternativ, po urno. Kush ishte përgjigjja Ibrahim Pashës dhe Mehmet Aliut? Nuk më kujtohet përgjigja, vetëm e di kërkesën. Nuk më kujtohet se e kam lexuar, po si besoj une se nuk është pajtuar, për shkak se ti ishte pajtuar. Po ti ishte pajtuar me Mehmet Aliu, do e kishin bërë mbretin e Evropës, nuk do e kishin lexuar.
Po, është e vërtet. Pra ata shqiptuesit që nuk e din, tregojmë që Mehmet Ali Pasha ka qenë shqiptar. Edhe Dhe jo vetëm që ka qenë shqiptar, po do më thënë, derisa Mehmet Aliu nuk ka pranuar ofertën e zionistëve, tregon që pas ka qenë burrë i mirë. Do më thënë, nuk ka pranuar që t'ja po. shqip si zionizmit shamin. Po kjo është ironia që sot politikanët në Shqipëri, po edhe te ne, i rinë nga ditu nga qifutve, për derisa në atë kohë, kam pas privilegj letër të shkruajnë shqiptarve që a bën dhe një kërkesë. Pra mund të paramendoni ku kanë qenë shqiptarët në atë kohë edhe ku janë sot. Mirë po, varet Ata ku është në çfarë kanë bështrimi e shqiptarë. shqiptarët e atyre e asaj kohë ishin me din edhe me iman, besonin Allahun dhe Muhammedin, kurse këta janë shqiptarë bordelosh edhe kuplerash. Mirë, frymëzim, vazhdojmë tek Ukraina, se ta ndërprerëm Pra, fjalën. po. Mirun, po ashtu do të kisha se pash një video të juaj për 11 shtatorin dhe e përmendot faktin që generali Wesley Clark, që edhe unë e kam dëgjuar atë video, pra nuk është konspiracion, njerëzit thjesht mund të hyjnë në YouTube dhe ta gjejnë, që i kanë kërkuar të bëjmë plan që të shkatrojnë shtetet e lindjes së mesme me dhe së fundi Iranin, pra përsëri lidhemi te Irani, po aty mungon Turqia. Mungon Turqia për shkak se 2001-shin qeveria e Turqisë nuk ka qenë kjo qeveri e sotme. Dhe në ndërkohë ato e futën edhe Turqinë në listë për ta shkatruar. Mirë po ja që situata nuk shkon si që duhet. Disa shtete kuptohet, fatkeqësi e madhe, shumë shtete u shkatruan, shumë popullat u vran. Edhe unë tash duat hy nga kjo praktika ne di, po Ama urna. një sekund, me qënë se përmënde Turqinë, se më thënë, neve në Balkan, ambasadorët Amerikane, si do mos kjo shtria që jemi në Tiran, Yuri Kim, thotë Kina, Rusia dhe Irani, nuk e përmënd Turqinë. Ama që ta kuptojmë që është edhe Turqia pjesë e kësaj luftet madhe, mjafton të lexosh Jerusalem Postin, që unë e lexoj shumë, apo Times of Israel, dhe po të shohësh në për këto mediat çifute, këto dhe më thënë nuk e ndajnë Turqin nga kjo tre këndës. Dhe më thënë, Turqi, Rusi, Kin, Iran. Amerikanët, për arsye diplomatike, bëjnë atë që quhet paying lip service, thonë, Turqia është me neve, u duam, dhe më thënë. Por, po të shikosh mediat izraelite, ata thonë që është kjo boshti Kin, Rusi, Turqi, Iran. Pra, edhe Turqia është pjesë, biles te ky shkrimi akademik që kanë bërë për luftën hibride, që do ta botojnë në një revistë, nuk e di kur do ta botojnë, se si Amerika dhe Izraeli e kanë kthyer Shqipërinë, domethënë në pjesë të luftës së tyre hibride kundër Iranit, citoj edhe projektin e The New Middle East Project që administrata e Bushit me Condoleezza Rice-in, që unë kam pa qëjtu në shkrimet e mija Condoleezza Pilafi, prezentuan në vitet 2000, dhe pjesë e këti projekti të lindjes mesme të re ishte ndarja jo vetëm e Iranit, Irakut, Siris, por edhe e Turqis. Do bëj Armenia e madhe, do bëj, do zjeroj Kurdistani me territore turke, do t'i merrej ndoshta Stambolli i Turqisë dhe kjo Meryem Erazxhavi që kemi në Shqipëri me Mujahidinët, po të lexosh 10 pikat që ka Meryemeja në luftën që ajo drejton kundër Iranit me Izraelin nga Shqipëria, është e para dhe kryesorja hiqja e Islamit si fe zyrtare e Iranit, shkatrimi i pushtetit të Vilayet el Fakihut dhe në veçanti është dhënia e autonomisë për minoritetet. Domethënë, ajo që bën amerikanët në Irak, ku krijuan një Kurdistan, një Shiastan dhe një Sunnistan, e njëjta gjë do bëhet në Iran, e njëjta gjë do bëhet në Siri, që ata e nisën, por fal ndërhyrjes ruse, turke dhe iraniane, domethënë u frenua ai projekt, e njëjta gjë do bëhet edhe në Turqi. Ta hoqja pak linjën e mendimit, po mund të vazhdosh. Jo, mund ta shtoj për çështjen e Turqisë. Nuk është vetëm që diplomacia amerikane ka pak kujdes,
si shprehet për Turqinë, po është edhe vetë shteti Turqisë që ka kujdes të mos i shpuz ditë lindjet me perëndimit. Dhe arsia kryesore është bashkëmëria ekonomike madhërave të Turqisë, për shkak se tregun kryesor Turqia e ka me bashkimin Evropian, sidomos me Gjermani. Dhe në atë kohë kur acarohen marrëdhëniet, se unë udhëtoj shpesh, edhe minjerë jam mbyllin kufirin në Greqi apo në Bulgari, thuen se sistemi është prish, kemi një defekt, edhe një javë, dy javë nuk punon sistemi kompjuterik për të kalu kamione me mallrave, edhe bëhet radha 30 km dhe kuptohet që Turqia nuk shet teknologji, po shet më shumë produkte bujqësore, tomate, magdanosa, dhe nëse rinë ajo një javë dhe ditë e parkumë aty, kur do të mrije në Gjermania, i magdanosi bëhet barë për kafshët dhe nuk mund të shite. Pra është një kujdes i dy anshëm, por kuptohet që prioriteti politikës e jashtme të Amerikës nuk është shkatrimi i Turqisë, po ndrimi qeveris apo regjimit të Turqisë dhe që tjetë një shtet vazal si që ka qenë më herët kur ju ka konvenuar aty sado pa. Pra, unë po ashtu do të kisha dash të përmendi një libër që e përmendim shpesh, mirë po unë e kam botimin e parë në bibliotekën time, bëhet fjalë për The Clash of Civilization, pra për klasja e qytetrimeve, edhe lexova pak për Ukrainën, se çka parashet, se dëgjohet shpesh kjo, ka para pas se do të ketë një luftë në Ukrainë, për shkak se dominimi rus pa Ukrainën është shumë i dobët, dhe ai thotë që nëse Franca dhe Gjermania janë thelbësore për një Evropë të bashkuar perëndimore, po ashtu bashkëpunimi mirë mes Rusisë dhe Ukrainës është thelbësore për botën ortodokse, për shkak se ai ndan qytetërimet sidomos mbas pestë. Edhe është interesant që gjeta një citat ku në një general paska thënë rus që mbas 15 viteve, ky libër është botuar 96-ën, domethënë i bie 2021-shi apo 2022-shi, ne e thot rusët do ta marrim përsëri Ukrainën, sidomos Ukrainën lindore, përderisa për Ukrainën perëndimore, do ta lexoj në original, Western Ukraine can go to hell. Pra Ukraina perëndimore mund të shkone në ferr. Pra është një libër që shumë, sidomos pas 11 shtatorit, duhet të ndërlidh me atë, që u bë bazë politikës së jashtme të Amerikës. Dhe këtu nëse shqyqojmë për muslimanët, për shkak se më shumë merret me civilizimin islam dhe kines, pra këta shqyqojnë që rreziku për shkak se bashkimi sovjetik u shuaj dhe ishin në një botë unipolare, ata si rrezik e shqyqojshin bashkëpunimin e botës islame me Kinën. Dhe duhet që me çdo kush ne ta parandalojmë atë. Dhe për shkak se thot muslimanët në vitin 2025, pra që do të jetë ta shpejt, e kam nënvizuar dikund, është e këtu, do të jenë 30% e popullatës botërore. Për deri sa në vitin 80 kanë qenë dikund 18%, 2025 do të jenë 30%. Dhe gjithë të luftra që i shqyqojmë në lindjen e mesme dhe vrasja 1 milion njerëzve në Irak apo vrasja 1 milion qerve në Siri dhe tentimi për lufta sektare dhe thellimi i këtyre luftave migrimi, asimilimi, është planifikuar dhe i këta shqyqen një rezik nga demografia e populatës muslimane, këto njëherë shqyqen rezik nga demografia e botës, po sidomos e islame, dhe kuptohet që këta libër e kanë si bazë. Ta shumë kur hynë në Wikipedia të shqyqoj për autorin Samuel Huntington, unë e kam mësuar kur kam qenë, e kam lexuar moti, për shkak se jam i shkencave politike. Ati shkruan që është ndikuar nga Brzezinski, ky autori. E tash kush është ky Brzezinski? Është një polak, që unë besoj që është çifut edhe hazar. E këtë polonisi i thuin krejt polak, po në të vërtet nëse pak si ky Poroshenko i Ukrainës, thot ortodoksion, kur hym pak thellë del çifut Odesa.
Jo vetëm kaq, por babai i Brzezinskit ka qenë një nga mbështetësit kryesor të çifutëve në kohën e Bashkimit Sovjetik më herë. Nuk e di historinë e tij, po e di që ka qenë këshilltar i shtetëror i për siguri në shtëpinë e barë, si në kohën e republikanëve dhe në demokratët, pa ka qenë njëri shumë ndikim. Edhe është që njëhet si ideatori identitetit Ukrajinës, ku pa debate që ka i kam bajt, sa i ka vdek dikun para 10 viteve nëse jo. Edhe ai parashikon që ju e keni përmend, po ashtu që ndarjen e Rusisë, për shkak se është shumë territori i madh, që mund ta kontrollojnë më lehtë. Po nuk është vetëm ai, është edhe Madeleine Albright që është ndikuar nga ai, dhe Madeleine Albright e dim që edhe ajo është e çifute, edhe pse deklarohet si e krishtere nga Çekia, po ne çka i kemi hy pak më thellë e dim që edhe ajo çifute. Pra janë një grup këto që kanë për qëllim shkatrimin e Rusisë, dhe me shkatrimin e Rusisë, shkatrimin e botës ortodokse, apo marrjen e nën kontroll të botës ortodokse, për shkak se shqiptojnë një, si shqiptojnë kundër islamit, po ashtu shqiptojnë edhe kundër civilizimit ortodoks, një rrezik, apo shqiptojnë një mundësi të bashkëpunimit të botës islame me botën ortodokse, dhe kuptohet që shqiptojnë një rrezik për atë, si përpiqen të parandelojnë bashkëpunimin e Iranit me Kinën, pra shitjen e apo Arabi Saudite tash edhe ajo shet naft me Iranin, pra nuk janë të kënaqur, nuk donë shitjen një bashkëpunim mes botës islame dhe Iranit, po ashtu nuk donë mes botës islame dhe ortodoksis. Tash unë po ashtu do të kisha ndalë dash të bisedoj pak për pasojat e kësaj lufte. Kuptohet që kjo luftë e kum përmendë edhe më herët, nuk është vetëm okupimi i Ukrainës, po është një luftë për ndërimin e sistemit apo rendit të ri botëror, dhe kuptohet që nuk do zgjat shpejt, rendi botëror nuk do të ndryshoj shpejt, nëse 30 vite jetojmë në një botë unipolare, të paktën 3 vite do të duhet që fillojmë të ndjejmë efektet e kësaj bote dipolare apo multipolare. Arsia pse është të kjo, është se ende këto shtetet janë ekonomiki shumë të zhvilluara, kanë rezervat të mëdha të parave, valuta e tyre përdoret si valutë ndërkombëtare, pra dollari apo euroja, këta e kanë si mjet, e kanë mundësin për shtypjen e parave të hollave, edhe pse ka inflacion ato përsëri, kanë mundësi që të shtypin për shkak se tregu kërkon, tregtia funksionon në bazë të dollarit, dhe të paktën për 3 vite këto besoj se kanë rezerva, si ushtimore, si ushtarake, si subvencionet të shtetit për ekonomit apo industrit që do të shkatrohen si pasojë e kësaj lufte dhe sankcioneve kundër Rusisë. Kuptohet që ne duhet, i ka habitur disa, të në thojza ekspert për si arriti Rusia që sankcionet më e dëmtojnë ekonominë e saj. Unë edhe në videon më hershme thashtë nuk besoj që do të ketë pasoja ekonomia e Rusisë, dhe kuptohet që u dëshmua se rubla, paraja, moneda e Rusisë u forcua, industria funksionon pa asnjë problem. Kuptohet që ka probleme, po janë probleme të i kalueshme, dhe nuk është se pati protestën të popullatës apo trazira në Rusi. Ne patëm gjatë kësaj periude mundësi që u mbajt forumi në Davos, si quhet, ku mbledhen dy herë në vit shumë shtetas dhe njerëz me ndikim në atë konferencë, dhe e pam edhe Fondacionit Soros ishte përfaqësuesi i saj, i cili bën i thirrje që ta rrezojnë Putinin apo të organizojnë gjenë zgjidhje për të rëzuar pushtetin e Putinit, dhe kuptohet që Putini këta ima shumë seriosisht, pasi që bëhet fjalë për një fondacion me paktën 80 miliard dolar, fondacion vjetor, dhe kuptohet që ka marrë kujdes, ka kujdes të madh që mos bëhet dhe një plot, që ata nuk shpresojnë që të bëjnë revolucion laraman, si quhet ato në përru, po ushtarakët të organizojnë një pushtë të mundshëm dhe të vijë në krye ndonjë general që do të mund të
të jetë, nëse jo miqësor me perëndimin, para mos të jetë armik, sikur që është tash Putini. E tash, në këte luft po ashtu u panë edhe disa pasoja të Rusijës, që perëndimin e shikte si mik, dhe në fjalorin e Putinit shpesha e përmente partnerët tonë të perëndimor, po ja që e pa që ata nuk janë partner, po janë armiq. Dhe më shumë pason në këtë rast Gjermania. Pse? Për shkak se Gjermania tash është motori i ekonomisë së Unionit Evropian. Dhe është e njoftur në literaturën ekonomike quhet gjermanisht Exportland, pra shteti që eksporton. Pra e gjithë ekonomia e Gjermanisë, sidomos është e fokusuar në prodhimin e teknologjive, makinerive për shtetet në zhvillim, dhe hekur, alumin, aeroplanët, vetura, gjithë të shka prodhohen, po ja që tash prej Rusia nuk vin alumini, nuk vin hekuri, nuk vin qymiri, nuk vin gazi, dhe kanë filluar fabrika dal nga dal të punojnë në humbje, për shkak se paguajnë gazin 10 fish më shtrenjtë që vin nga Amerika me trajekte, dhe kuptohet që edhe qimirin e marin prej Afrikës Jugore, apo mundohen të gjenë alternative burimore. Mirë po, kur vinë hesapi në fund, del që dalin në minus fabrikatët dhe kërkojnë subvencione nga shteti. Kuptohet shteti ende ka para, dhe u apaguan, po është puna se sa mund të zgjase. Për shkak se dy vite veç i paguiti gjatë pandemisë, që ju thonë të punëtorve, ju rini në shtëpi, shteti do t'u apagui rrogat. Edhe përveç asaj, dikun të paktën 1 milion ukrainas kanë hyrë refugjat brenda kësaj periude, dhe të gjithë ata marrin ndihmë sociale, e kanë të siguru banesën, dhe kuptohet që është ngarkesë për shtetin. Dhe veç ka fillu trazirat në Gjermani, dhe njerëzit janë të bindur se Amerika e ka fut Gjermani në një loj, që për qëllime e ka dobësimin e Gjermanisë, dhe me dobësimin e Gjermanisë do të marrë në kontrol gjithë bashkimin evropian që do të kontrollohet nga një qendër në Bruxelles. Tash gjatë kësaj periude po ashtu ishte aktiv edhe Henry Kissinger, diplomat që tash është 100 vjeçar. Edhe ne e dim atë fjalën e atij që e ka thënë më herët se kush është numri i Evropës, të ketë një numër për aty. Si duket tash ata janë duke arritur atë numrin e Evropës, pra e thirrin në një zyrë në Bruxelles edhe merren vesh. Ju thonë, ndërprenja një gazin Rusis, apo ndërprenja një malrat Rusis, dhe e kryen punën, mandej shtetet antare të bashkimit evropian, vetëm që e ratifikojnë ata në parlamentet e tyre, apo me administratën e tyre. Tash, një ngarkesë e madhe pashtu e Gjermanisë është përshkak se i paguajnë rrogët e Ukrainasve në Ukrainë. Pra, nëse 1 milion ushtar ka Ukrainës, ata të gjithë marrin rrogë, edhe marrin rrogë të majme si ushtar, përshkak se rizikojnë jetën. Edhe industria në Ukrainë nuk funksionon, nuk ka mundësi shtetit bëj para, pra çka bëjnë ato shtypin para, parat e tyre çka i ka. Mirë po, për të shtypë ato parat, duhet kënë garantor, dikund. E cilën e kanë garantor, e kanë Bankën Evropiane të, si quhet, Banka Qendrore Evropiane, pra euro e qka shtype. Pra, kush qëndronë basatyre, qëndronë Gjermania. Qka nënkupton? Kjo nënkupton se ti nëse e merë rogën në Ukrajinë, dhe ato pare mund bishë Berlin, ti këthesh në euro. Me njëherë ti e ka vlerën edhe e mbajnë kursin me euro të kupizuar. Pa kjo ndikon edhe më shumë në inflacionin e Gjermanisë, që tash e ka kaluar 10%, dhe tash më nuk e ka statutin e export land Gjermania, po është import land, pra ka deficit tregtar, paguan më shumë për lëndën e parë, se sa ka shitje. Përveç asaj ka recesion dhe ka inflacion. Dhe kjo, anglisht i thunë, it's a recipe for disaster. Edhe do të shohim sa do të zgjase. Ne dim që Rusia i ka kapacitetet që qëndrojë më gjatë, është e përgatitur për këtë luftë, është përgatitur prej vitit 2014, besojnë me Putin në Ukrainë, dal nga dal. Edhe do të jemi dëshmitar, pra jetojmë në një kohë shumë interesante për ndrimin
botëror dhe kuptohet që Kina është përfituese më e madhe kësaj situate. Përveç Kinës, që do të jetë afatgjate përfituese, që tash do ta ketë edhe lidhjen e gazit me Rusinë. Përfituese e këtij rasti është po ashtu SBA-ja, mirë po përfitimi i tyre është afatshkurt. Për arsye se gjithë investorët direkt tërhiqen prej Evrope për shkak se fabrikat mbyllen, nuk ka energji, ne investojnë ato para në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Për shembull, do ta marrim nëse një fabrikë automobilistike e Koreas Jugore ka dash të investojë në Berlin, tash do të investojnë diku në Washington. Apo nëse Sony ka pas dhënë një plan në Hamburg, tash do të shkonë në New York do të investojnë. Për shkak se ka edhe treg, ka edhe energji, nuk ka krizë për momentin. Mirë po, ajo çështje e politikës së Amerikës do të bëjmë ndonjë video tjetër, se është shumë e ngatruar. Kjo është pak a shumë, unë po ashtu të kjo industria e Gjermanisë varet në dy shtylla kryesore të energjisë, pra gasin e lirë rusë dhe lëndët e para ruse, hekurin këtone, edhe qymirin apo aluminin, edhe në rrymën e lirë nga Franca, për shkak se me e prodhojnë me nukleare Franca, mirë po tash edhe uraniumi është duke u shkrentuar, për shkak se 40% e prodhimit botëror të uraniumit përpunohet në Rusi, nuk është se prodhon Rusia, po për shembull Kazakistani nuk ka mekanizma apo ato fabrika speciale për prodhimin e uraniumit, ato vetëm e nxjerrin prej toke për derisa e dërgojnë në Rusi që të përpunohet. Edhe rryma me uranium do të bëhet e shtrenjtë dhe pa dyshim që ekonomia e gjithë Evropës do të hynë në recesion. Ne në Maqedoni dhe Shqipëri nuk do të ndjejmë, se ne gjatë gjithë jetës jemi në krizë ekonomike dhe nuk kemi se kemi në një industri. Pak do të ndjejmë inflacionin, po kjo është. Unë po ashtu kisha dash, po, edhe pak këto përket urna. Them do ta ndihmë ne në Maqedoni dhe në Shqipëri se te ne në Shqipëri e parti e Tirana ka ngritur çmimin e rrymës, ka ngritur ushqimet, njerëzit po vdesin për bukë. Të dimër që vjen do të jetë shumë problematik për shqiptarët, nga që ne në Shqipëri ngrohemi me rrymë, nuk kemi ndoshta si unë Maqedoni që ngrohemi me gaz. Edhe njerëzit nuk do paguajnë të rrymën, do t'i vi rrymë shumë e shtrejnë, do t'i vi $100, $200, $300 në muaj. Edhe është problem shumë i madhë. Jemi gjithë që po paguajnë për aventurën e Amerikano-Zionistëve në Ukrajinë. Po, vazhdo se të ndërpreva. E ta shumë po ashtu do të përshkak se këtu edhe në Gjermani janë këta partia e Green, që e këta jeshile. Edhe këto i ndjeki unë se ku kam qenë shumë i ri unë në Austri, prej 18 vjeçar ku më shku në Vjenë, edhe këto gati se nuk ekzistonin këto partia jeshilëve. Atërës filluan me aktivitetin e tyre, kuptohet që agenda e tyre ishte atraktive pa kujdesi për mjedisin, drejtat e njeriut. Edhe ne si të ri i kom parë gjithmonë me simpati. Dhe arritën ato të marrin pushtetin Austri, pre një parti zero, arritën edhe sot kryetari Austrisë është i partisë jeshile, biletash kanë edhe zgjedhje për sërin, duket këta ditë, për mandat tjetër kërkon, edhe po ashtu në qeveri janë partia jeshile, janë në qeverisje. E njëta është tani në Gjermani, dhe nëse i shiqoni, edhe ministri e punëve të jashtme e Gjermanisë është e partisë jeshile, edhe ministri e ekonomisë që i bën sankcionet për gaz për rrymë është i partisë jeshile. Është u dëshmua nga aktiviteti tyre që këto këshin qenë vetëm për të mbrojtur agendën globaliste, dhe shumica nga këtyre janë të financuar nga fondacioni Sorosit. Dhe as pak që për kujdesen për popullatën se si mendon si voton, po e kam për qëllim që agendat e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, të asaj klike që e dominon botën, ti realizojnë dhe se për ndryshe ju shkon karriera, pra ata i kanë sjell në pozicionat për mjetë finansave dhe medjave dhe kuptohet që mund t'i tërhekin nesër prej ati pozicioni. E tash,
ky rolin që ka e përmendëm për që futët, do të kemi ndo një tem më gjatë për këte, për ndikimin e tyre në politikën ndërkombëtare. Unë vetëm do të kisha dashur një fakt të them, që sa është i freskët, se ky Boris Johnson e la qeverin, pra kemi tash qeveri të re në Angli, dhe ato që thonin që do të rëzohet qeveria e Putinit, ne jemi dëshmitarë që qeveria e Italisë ra, shumë qeverira, se një numrojmë kretë prej Bulgarie, prej, mendoj, jeni të vedishëm për sa qeveri u rëzohen, me nda këtyre 6 muajve, përshka këtë protestave krizës ekonomike. Dhe nëse marim OKB-n, këshillin e sigurimit, ku janë 15 antarë në këshillin e sigurimit të OKB-s, 5 janë antarë të përheshëm, që nuk ndrohen. Dhe kush janë ata 5, do t'i përmendi për shqyqusit, se kuptoj që ne i di, është Anglia, një, dhe kryeministri Boris Johnson ishte qifut. Pra një shtet është qifut. Është Franca, e dita, kryeministri e Francës është qifute. Pra kur i thonë këto, vetëm mund të hinë Wikipedia edhe ti lexojnë. Vetëm hyrë Boris Johnson, dhe dale, early life hinë ati, edhe dhe tate sa qifut. Është, kush është? Është Rusia. Hyni në Wikipedia, kush është kryeministri i Rusisë, dhe dale qifut. Qifut është kryeministri i Rusisë. Hyni... Kryeministri i Rusisë qifut? Po, pra në basë Medvedev, u bo qifut. Sot është qifut kryeministri i Rusisë. Kush mbeti? Mbeti Kina. Po, Kina nuk mund të depërtojnë, se janë rast tjetër, tradit tjetër, po mundohen në përmjet kapitalit të ndërhinë në politikën e tyre. E tash, e pesta është e Shëbaja. E tash, nëse shqyqoni, kush o theqë Shëban? Të më thënë, Mikhail Mishustini edhe kush nga qëfut. Ma po, manë pas ka qëfut nga Bielorusia. E, je të mërshëm, do më mbyllësh kanal YouTube. A mund të keshim laqa mund? Si që ta është kjo interesantja me Shëban. Ja. Shëban, po. Jo, për shqyqusit, se ne merimi me këto puni, u lumëtojmë këto. Wow. E ta Shëbaja... Edhe kryeministri Putini që fut më rëbër, edhe Hazarë, janë gjithë Hazarë, po. Se edhe kjo që fut nga Bielorusia. Po. E ta Shëban, do ta marim Shëban. Shëbaja, sistemi Shëbajas ka është sistem prezidencial, vetëm pak tone, më ndaj do t'im do një ditë në detalj. është sistem prezidencial, ka prezidentin dhe senatin. Kryetari senatit është Chuck Schumer, kryetari senatit, shumicën që i përfaqëson, është qifut i New Yorkut. Pra hynë aty mund një. E tash ky Biden, se Biden o kukull, ky Nuk i funksionon troni, i vetëm e ka ekranin para dhe lezon. Biden është një plak budala, katolik, por në qofë se pe kur hiku në Izrael, tha, dhe unë tha, jam katolik, tha, po edhe që jam katolik, nuk dalon që ti jam zionista, edhe unë tha, jam zionist katolik, tha. Po, e tash, dhe tash i qenë familjen e Biden. Biden ka dy gjem, një vajzë. Dy gjem të ati i ka nuset që fute, vajza ti e ka burin qifut, pra dhe andrin e ka qifut. Pra mund t'i në Wikipedia, do t'a shqyqen. Pra janë konvertuar, gjemë, se edhe gruen e ka Hazare. E tash, cilën e ka shef kabineti, e ka Ron Klein, që vëtaj, ka qenë edhe shef kabineti, kur ishtë në kryetari i shtetit. Edhe ajo qifut Hazar. Pra ajo shefi kabinetit u theqë shpinë e bartë, nuk është. E tash, do t'a shopim atë Qamilen, si e thirën ti Qamile. Qamile a grue pa identitet, pa... Shqyqoj, ajo s'ka... Ajo as fmi, s'ka as e martume, ta shumë martume një qifut, para se të zgjidhet, me një Hazar. Pra hynë ati, buri, kush është buri pari, zotria i parë, si quhet i Kamala Harris, dhe dale qifut. Pra me një fjalë, ato janë kulminacionin e botës unipolare. Dhe gjithë kjo betejë që ka është bë, duke marë proxy nga, e kure përmenda këte librin,
harova parës të them Clash of Civilization, të ashtu poshtë ka një thënje të një autorit. Të ashtu ju e dini atë autorin, është Francis Fukuyama. E të ashtu ki Francis Fukuyama para këti libri, thot The Death of Time, si e thot, do me thonë përfundoj mo lufta ideologike, the end of history, po, ma përkujtove, për shkak se bota liberale, demokratike, përfitoj nga njëj, të u dëshmua si teori ma e mirë, si ekonomike, si për jetes. Edhe kush e thot një japones, që realizova pak biografinë ati, që gjatë luftës ditë botërore kanë qenë në Shëba, dhe me thonë 1905 janë migruar, edhe ju i përmendët parës logoret amerikane. Pra familia ti kanë detë në logor, dhe kjo rrit nëse ka linë në atë periud, do shta i ri ka qenë, po babe këti është rrit në logor, shteteve të bashkuarat Amerikës, se gjithë japonezët i kanë mletë, i kanë përdhunu, u a kanë lajtë trurin, i kanë vra në për logore, dhe nuk e sot asë një hulumtin se qka ka ndodhë me ata, si kur ke për qifutët, pra pse nuk bëjmë për japonezët që i kanë bajtë në për logore. E tash ky që popullit këti, ky sistem liberal demokrat në vitin 45, dhe me thonë në gush 45, në basi përfundon lufta e dytë botërore, i hudhin dy bomba atomike popullit civil, dhe ki del edhe mbron sistemi liberal demokrat end of history. Pra mund të shqeqe se qëfar larje truri ju kam bo me këto teori. Sigur edhe Gjermanët, e ke pati Gjermanët janë popullit trëmbur? Gjermanët po, ka. Gjermanët i njof mirë, ato nuk është se janë pa ato kanë një. Po këto, po e lenë trurin shqiptarëve, po unë po shofë këtë brezin e ri që është në Shqipëri, shofë ca biçim gazetarë, është e ku di gjonë të një këtimi të drejtate e pederazve, jo do të festojnë të drejtate e pederazve, tja thoi shqiptarëve, 30 vite më herët, kura komunizmi, që do vi koha, që pederasti do bëhet mbret, do të ambroni, do bëhen parada, do i përqafoni ata, ishte më mirë njerëzit bënin harakiri, vrisin vetën. Kurse tani e kanë bërë, edhe rri shofë shumë, që ti bëjë, qamet, karë qameti, Allah në rrit, është ahiru zamani, që thotë profetere i selam, që marë. Po, si, ka që kisha për mësë zdjasim shumë edhe për shqyqusit, se informacione plot dhe në bashkë biset, nëse keni ju të shtoni diqka. Unë nuk kam të të shtoj asë i gjë fare, bilesem për një pi Red Bull, se për më zonë gjumë, e që kam qënë dje në Georgetown, edhe kam uftuar, kam vetëm një pyetje, në qovë se mund të më dimosh, i paparë, Allah të rritë, mirë ta kanë po që të kanë një nga biblioteka kontare, se i të mërshëm, në me thënë, ty shqyqyrë që s'kanë vra, po bëj hajgare, nuk po them që kanë po mirë që të kanë hinqë, po do të them që di shumë gjona, edhe je si puna ime, njëri rrezikshëm se sistemi do budalej, nuk do njërë që din. Vetëm një pyetje, në qofë se, do me thënë, mund të një apësh përgjitja. Bëri shumë përshtypje mbretresh Elizabeta e Britanisë madhe, që vdish ka vizituar gjitha të vëndën në botë, atyja apo për e linja? Kërëmzim? O, me detë, në për e linja mish, isha me Frymzim Dautin, i cili e ka internetin mizerje, dhe bëm një bisedë fantastike mbi rolin e lobit qifut të përëndim, se si këto klanet zioniste kanë arritur të marrin kontrol shumicën e qeverive në përëndim dhe ndër tjera, surprise, surprise, edhe kryeministri i Rusis që nga vetë një qifut Hazar. Bisedë shumë interesante, internetin e ka mizeri e frymëzimi, po inshallah, do premtoj që do bëj një internet mirë dhe do ta kemi përsëri në linjë. Ju falenderoj të gjithëve që na ndoqët. Selam aleikum wa rahmetullah.